zi, jam unë dhe ti, ku që e zi, ne një zemër kemi sot, o flamuri me i bukur në botë. Ne një zemër kemi sot, o flamuri me i bukur në botë. Mbrëma, mbrëma, dashur miqë, se këtë një ardhur në këtë mbrëmje të ditës së njëjtë në Fake Off, si gjithmonë, e moderuar, me mjeshtri të madhe, me një talent të jashtëzakonshëm, një gigant i skenës dhe i ekranit, si Qamun. E prite të thoshja Gjefri, e? E, se të gjitha këto ishin për Gjefrin, ky Pipero ish do gje, universal, universal. Gjefri, do më thoshë një fjallë për kurbën para se të kalojmë? Kurbë letërsh. Sa po vjen edhe... Po sepse një nga këta mjekët e infekcionist të Kosovës, tha që ne jemi duke kaluar valën e dytë, pra jemi në fund të valës e dytë. Kosova? Po ne njësojemi. Po jo, iku e treta këtu. Iku goni, ta që fillon dimive të fleja jo është. Ashtu, ha? Po u zgjua pasaj, ande... Ja një good news, ja një lajmë i bukur, një lajmë i mirë i gëzuar për gjithë shqiptarët. Jemi në valën e tretë të pandemisë. Êshtë drejtë, drejtë, drejtë. Tani sa fillon pra, i takon që në një nëntorë që fillon në dimri, a i shkon dhe fle. Pra, korona fle, maron. Janë të vërteta gjitha teoritë konspirative se në datën 3 nëntorë. Këshur, këshur? Falem deri. Gjefri, jo, se nuk më dhe lajmin, nuk më the kjo... Përfaqësues i Bashkimit Evropian, deri për vizitën në Shqipëri, Oliver Verhulen, tha që ka marrë me një lajm të gëzuar për shqiptarët. E pse s'ma the mua ti këtë? Po si ta thosh, ti vetë hap për njerëzve pasaj. Po është për njerëzimin, është për qytetarët shqiptar. Pas ka një gëzuar. Po standaj me të tjerët. Po njerë për vete, po pse? Po gëzova, po gëzova njerë për vete, pasaj. Gëzova, çdo gëzosh. Ah, ka lezet. Mos e dëgjoni nga goja ime. Dhe gjoni nga vetë frajsus i Bashkimit Evropian, shko sa bukur, lajmë i gëzuar për gjithë shqiptarë. Unë kam sjell lajme të mira dhe shpresoj shumë që qytetarët e Shqipërisë do ta shikojnë këtë pikrisht si lajm të mirë. Ne kemi ardhur ose po vim në fund të rinovimit të asaj që quhet politika jonë e zgjerimit, ashtu siç e tha edhe kryeministri, e kemi me të vërtetë dhe ne do të vazhdojmë punën tonë me Ballkanin Perëndimor dhe është e vërtetë që në fakt ne kemi mundur që të marrim pra dakordsinë për çeljen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ua, sa bukur e tha këtë, e, qëfar lajmi? Beugati, agron. Ua, qëfar lajmi, e? Hape negociata. Po, pra po, ndërkohë, se unë zhitë këto teoritë nga opozita, që filluan të qarkulloni që në 2021 janar vendosen vizat me Bashkimin Evropian. Fake news, fake news. Fake news, fake news. Si vërtet. E qëfar është ajo? E tia se ka ajo? E qëfar thua? E të merë në pse e mërë me këto aferë? Pse e mërë vetëm që të mbasi pik këmëja në fushate, bëni gjithë këtë? E do të shikoni frutet, do të shikoni frutet shumë shpejt. Por faktikisht mund të gëzojmë për këtë lajmë, që është për të 10-ën herë, por që ne gëzojmë për të 10-ën herë. Që është? E disa ta herë, thuet, që mos e rungula kosë, po si datë e sakë që 2020-a. Si do të themë? Për të disa të nëherë. Për të disa të nëherë jemi gëzuar. Po përse mos nga shkojme mirë për të 10-ën herë? Po bea si të duar. Për të 10-ën herë. Për të 10-ën. Për 10-ën herë? Po. Po gëzojme. Po do futemi o Gjefri kësera dhe? Mbaroja, po në 2020-ën. Sore? 2020-ën. Si 2020-ën? Atër më hape negociatët. Nëse përtu... Jo, jo, negociatët në 2020-ën. Po kur do futemi? Po për të një sekundë se që nge këshu. Kur futemi në Europë? Këtë pas kam gri lakra unë. Po nuk e dihë në di që hymë shpetë o burë. Nese arrimë o goni... Pse? Kur të futemi në Europë në apresi Franca, Gjermania... Kush ma? Franca, Gjermania... Ato kanë dalë atërë, më goni. Po kanë dalë? Po ne... Anglia. Po qarë Angli, më? Po kush do në presin e kur tim në Europë? Jemi vetë, më goni, Shqipëri, Kosovë, Serbi, Malizi, do më thënë jemi, si qëtë,
Europa, bashkurat... Europa Ballkanike, e kupton? Do këtë Europa Ballkanike. Edhe do kanë dalat atë ti. Çfarë thuam? Po çfarë thua ti? Po Greqi do ta kemi apo? Do bëj kërkesë, po. Do bëj kërkesë. Do hapim negociatat. Pastaj ai pranojmë ose pranojmë. Po kjo ishte. Po do t'i vëmë dhe kushte atë. Ah, un po thau gzova dhe biles kisha përgatitur dhe kostumin. Jo, çfarë? Ta vishë kostum të ri. Po ri, çfarë? Shiko, dëgjoj se dëgjoj edhe këmën. Dëgjojnë çik. Ne kaj shumë mësuam duke u përgatitur për dasma dhe krushtit nuk na erdhën, sa që tani kemi lënë përgatitjet për dasma, në qofë se do na thrasin ne gati jemi të veshur edhe ulemi edhe vazhdojmë punë. Kemi asnjë shqetësim. E, rinë gati, e? Veshur me kostum. Se mund të thëmë, mund gonin në... Ani dhe krushtit nuk na erdhën. Krushit janë të ngrirë, më... Krushit të ngrirë, kadares. Ha? Oho... O, Gjefri, a pëse më kështu do vazhdoj këtë më dhe? Si këtu? Që e sa ka filluar kështu do vazhdoj? Po sepse këj në njerë, komisioneri për zjerimin bashkë në kam, vajti takoj dhe bashën. Po bashën pëse takoj? Takoj, thot, po presim sa të fitosh ti që të... Ja doli edhe një lajmë tjetër. Në 25 prill 2021 fiton në opozita. Sa po e tha Pipero i parashikimit të zgjedhjeve? Fiton pra opozita. Atere. Sepse e tha që ky shkoj të akoj bashën, që me zi po presim fiton shti që Shqipëria të futet në Bashkimin Evropian. Eh? Ta se vadin e meda. Sa apen i dhe. O që është bërë duro. I tha metës nuk apen. Po, po. Dëgjoj, shikoj. Ti respektojnë. Shënë qa emocioni... Po, për, në respekt të takoj këta, dhe tani e ka të sigur të e ka të rasen të shtruar. Ka pa, i tha ati... Po, këte e takoj... Baba Gjikën? Porë? E takoj? Po që thua, po që po të themu? Po më se nësisht e ke? A, u, po të ashtë një rrugë... Po që i thaj? Po një rrugë e tre puna? Po prita një sekundë. A? Këna si të takojësha me Komisionerin për Politikë në Fkinësisë Europiane dhe Negociatet e Zgjerimi, Zotin Oliver Varhelli. E falenderova për të gjithë përpjeket e ti dhe të institucioneve europiane për të mbështetur integrimin e Europian të Shqipërisë, duke u ndalur të reforma zgjedhore përcaktuar si kusht themelor për nisjen e negociatave të anëtarësimit të e informova komisionerin se do të rikthej për shqyrtim në kuvend ndryshimet e njëanshme të kodit zgjedhor. Aaaaaa! Në më kjo do e kthej prap nga e para mua betin. Kupse? Po mi, po si ku mos duon atat kuvendit prap? Po shdu këtë mu? Kuvendit. Jo. He? Po si jo? Po ja kanë, plot ja kanë këthyrë këti, sa të duash? Edhe kjo i këthejm prap. A pa ndaj të që në 2020 në hape negociatat. Dalo se është bërë një kaka kushtetu. E këtova, kushtetu. Kjo është, në më kjo është loja, ha? Po, rria, agro. Pra ndaj të të kushit janë të ngrirë. Po, ca gjere ditë, ca si ditë, dhe në dhe unë së mundu të them të të rapër një njërë. Po, pse në arot lojnëve vete si puna saj teorisë? Shkopi dhe karota. I jep në cirkë. E. Jep karotën edhe shkopin. Po. E godet edhe ta karotën. Nuk e si... E, që bëj ushtrimet mirë, do. Ti bëj ushtrimet mirë. Po e bëri mirë, jep edhe në qikë. Ky jo su ngop me ne, në ngop me Luk Bosh, neve, vajti ngop i dhe në Kosovë. Shqiptare sapi. Po në. Shqiptare sapi, më dhe atyre dhe tha, edhe ju tha i keni plësuar, tha kushet me kota. Lidhur me çështjen e liberalizimit të vizave, komisioneri BE-s tha se Kosova i ka përmbushur kriteret, por një pjesë e vendeve anëtare nuk e kanë dhënë ende drejtën jeshile. Kushtet për liberalizim, siç ka thënë komisioni, janë përmbushur, por siç e theksova, duhet të bindim shtetet anëtare, dhe bindja e shteteve anëtare nuk është punë lehtë. Kjo do të arrihet vetëm nëse dëshmojmë në avancimin në teren dhe kryeministri po punon që të përmbushet ky besim, duke luftuar krimin e organizuar, kërkesat për azil pas liberalizimit e të tjera. Na jepni kohë dhe hapësirë që të avancojmë në këtë drejtim, dhe ne do të arrim këtë. Si ishte ajo, Gjefri? Pirë dhe prift në prill, pirë. E, për dhe të thua shpirë. Ajde, se do liberalizor vizat Kosovë. Në ndimoni, tha, me dhëndet europiane që di bindin. E kush bindet nga ato? Jo, asë njëri, po që në limit të pe.
A, unë e dior e dior. O, baba gjike e fa. Dihu kush e ka faj. Kush e ka faj? Ha? Kush e ka faj? Baba gjike. Baba gjike ata shi duron dhe pak edhe i vje pasaporta shqiptarve të tërë. Tyre, Kosovë, po mire ka e qapa staj, letë mos futet Kosovë a fare. Po. Êshtë e gjitha e shkrir, po këmëja e hapi do videri në Durrës me fjallë, jemi shkrir, jemi të mamë, jemi një shtetë të ajse. Një shtetë, një shtetë. Unë e madhe fort, shkëllqyër fare. Ore, se kam dashur të tëmë, e të të pjusëm te përse nga që ti i kedja, po. Teoritë konspirative nga. Mor iniciativën dikur Partia Socialiste e Rilindë, ja? Po, Rilindë. Që të shkarkoni presidentin? Vajtë në apërë, ju apruan, po. Pse nuk e shkarkuan? Pse, se e u litonin. U litonin a i? Ja ta ngrej kur të fillojnë prapë. A? Po e ngrit litonin a. A, ky është e shkaku, e? Qartë. Po jo, Gjefri, nuk e lejua ndërkomtarët këmënd. Qartë. Ta shkarkonte, po, për kokën e babit. Jo, re. Osi është njeriu që i ditë gjitha. Në Shqipëri, në qofse, shkon, jo. Po e shkarkua. Në marrëdhëni me botën, se qëllim ka Amerika në Shqipëri, ose Evropa në Shqipëri, është avokati. Po që për lajmet, se çfarë dhe si, vjedhje korupcion të tash, është kryetari digital, doktor Berisha. Po. Mos beso lajmet të tjera. Ja, dëgjoj tani, shko të vërtetën. Pse nuk e shkarkuan Metën, kur ai kishte shkel kushtetotën, kush do t'i ndalonte? Parlamenti? E shkarkonin dhe e linin stand-by, dhe e sa të bëjë gjukata kushtetose. E, do rinte në shpit për sa gjukata kushtetose. E, pa të them, se kanë thënë akoma në shtyp, mbaje ti mere për. Kjo është politika. Do thua është ti së shkjo një minutë. Së shkjo unë disë jam presentant botëror të strehimit politik. Disë e kishte Gruevski. Kjo e për Gruevski? I fundit, pa unë dinja tetë. Pa unë shkarkuar nga posti. Sa po fillon procedura ikin, edhe marrin atje thotë sepse grushteti. Të lutem. Si e lam ata ustallar. Ata një vjen për dallë. Të lutem. Kjo është. E kishte dëgjuar ndonjëherë, jo. Pra nuk është mëshirë e Ramës, po ata e ustallarit që e ndjekin politikën dhe e din këto që thashun, e ka thënë stop, nuk shkarkohet. Avokat, avokat, të shumë, ollë. Si shpikoti? Jo, folë. Si shpikoti? Jo, mirë. Ja, mama, thajti, një minutë, një minutë. Da i di këj gjithë këto me bujë. Si ka mundësi? Është njeri u Amerikës këtu këj, se ti Amerikan vetë. Jo, di një njeri unë tuaj. Unë ja them këti që vetën në darkë. Po. A, ju ja. A, se ka koridore të fsheta. A, u, a, gro. Po, mirë, është këtë kjo, se janë shumë njerëz aja, digjojni tani, ka fjalë që qarkullojnë lartë edhe poshtë, që këto ditë arestohet presidenti. E nxore dhe këta? Ha? S'të theme. Po, apa më gojnë, më goni të tregoj gjera aty. Po, të shkerët. Po, të shkerët. Të më falësh një sekundë. Unë thash, arestohet presidenti, po nuk thash cili presidenti. A, cia, pa, pra, a ju janë. Presidenti Kirgistanit. E, e liruan, a? U liruan. Po, re. Va, në demonstru, zila. Ama, a i tregoj që i këma burde? O, u, kjo. Ua, qka, ua, qka s'ka ndër, ua. Zëmërimi popullë. A, s'ka apaj. Uragan. Popullë i dymarësit është? Pa, t'ju janë. Dhe më thënë, ka ndë e këta popullë të dymarësit, e? Si s'ka më dhe popullë. Le më t'a provoj njerë t'a rëzoj të. Hu, ka një në zyra. Ja, gjera të popullë. Ua, që kanë bërë këta. Ku ka rastet të tila në Shqipërimë. Ku ka rastet të tila në Shqipërim, mërë Gjefri. Qarë kujtoni ju se do t'ju marim juve për shembu. Po, mu t'kujtoj të putem protestusit kështu mërë, jenë vete. Ajde. O mundi kejnë në i pami nga ato të rotu ku vendit tonë, ka lezet. Jo. Ka djegje pa... Edhin e në shumë sa për ti tremur në i... E, po mirë, pra ndaj tha presidentit të marim shembu nga popullit Kyrgyzstan. Si e kisha të statusi, si e kishte...
Pas protestave popullore në Kirgjistan, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve mori vendim për anulimin e zgjedhjeve parlamentare të zhvilluara së fundit në Kirgjistan dhe vendosi presidentin e tyre në një kohë të afër. Me këtë rast dëshirohet përshëndes popullin kirgjis për guximin e treguar në demonstrimin para guximeve masive, veçanërisht ato blerjes së votave nga forca pranë pushtetit, si dhe në përballje me cënimin e rënd që ju bën lirive të legave themelore të tij duke i mohuar drejtën për zgjedhje lira demokratike. Qytetarët e Kirgjistanit, qytetarët e gjitha vendeve të hapësirës së rëndë ndërriton zgjedhje lira demokratike. Ba, prandaj ka thënë ky, o çanuhati që ka ky, do plasit e këtu me fjalë? Po ty më, sa herë të ka thënë që 2 marsin e këtu? Po, qefi, do plasin e këtu që vi? Ue, provo e, 2 marsin e këtu. Popullit 2 marsin e mbrapa. Se tha ky, që unë jam presidenti i popullit 2 marsit. Po ne të dy qa këto rëshë jemi? 14 shkurt. Ka të shkurt e një? Shumë pa të ti. Tani do më shosh dhe një kureshtje. A. Se më tha babi di në darkë. A, më thua. I thua Gjefrit, se më tha, dish do gjë, dish do gjë, thash. Se ti dish do gjë, apo jo? Ma. Je pipera, për shdo gjë. Tha, do të zhvillohen zgjedhjet. Si do jetë më mirë për Ramën, dalin fushat, me poture apo me pantallona? Pantallona, ma, kështu si jemi ne, ma? He. Jo. Me poture? Ja, të rato vo... A të qytene? Poture, ma. Kdo i fusi votat? Votat e vëmi. Për votat i ka ato, apo vede kështu që të ndijet lirëshëm? A tje do përzijem, pas e votat. Me votat. Dërguam sonin e, se tam që dje pjotje. Pa. Si duhet të vishet Rama për të marrë sa më shumë vota? Shikoj. O tiron, o tiron, ti për ne një kampion. Që të siguroj sa më shumë vota kryeministri. Duhet vishet me çitjane, pantallone, apo le lakuriç fare. Po, çu e ka po bëshita, do lakuriç. Po pse lakuriç çam çam shumë pra doli rënë parë ja dhan, tash edhe pra plus ditit ja japën gjithme. Do të qen serioz. Do të qen serioz. Patjetër. Po pse me çitjane nuk është serioz? Me çitjane tash ne sikur nuk e nuk u shkon, nuk u shkon. Nuk u shkon këtyre që do rritë shtet. Kryeministri, po? Që të marri sa më shumë vota po? Në fushat. Po. Duhet veshit çitjane, pantallona apo jo dalë lagurish, lagurish ka dalë gjithmonë. Sa ambeturina e bëc. E kuptova. Dalë lishëm fare. Lishëm. Ej. Por janë vetë këta njerëz. Hajt, hajt. Po lishëm fare. Po ashtu. Ashtu. Ashtu te laj. Falni për shprehjen se s'po them në fjalë të keqe. I zoti i shtëpisë, si një shtëpi të vogël duhet të ketë një paraqitje të rregullt. Vaj halli kryeministri një shteti, i cilin shtet ke pa kryeministër tati shtetit. Ka ke pa? Ose cili popull e shef e vlerëson për kryeministër? Shif, shif o borin i themin e malësor, shif i shpin, shif i të amën zet bin. Ka që them unë? Që të marri kryeministër sa më shumë vota, do të veshit qitjane apo patalona? Si me ndonë? Miri ka qitjane si që ka pas. Me prekushe. Me prekushe? Me prekushe. Sigur më shumë vota? Edhe që lafë, sa më shumë vota? Ato janë veshet e kombit, halal i qoftë i vishet ashtu. Bravo i qoftë, thoni ju, ha? Halal i qoftë. Ajo mutre. Gjithkohon ashtu. Jo ka dhaj, më kështu mi vesh. Ima ju e sportiste, kemi së ka sportiste. Ju thonë dali si mbret, ha? Dali, të bëj fushatën, të japim votën, punoj qik më shumë se sa ka punu. E kuptoj. Dali që vesh fara për tesh. Vesh fara? Se merë vota shu? Po dali më shumë të poble. E do poble? E do mëse. Ajo, a te da ti si vishet. Dakor. Unë du punën, nuk du që veshaj. Ti me pala kurigje, votohet e? Ua, unë dhe votohet dhe se në ka po punën. Sigurën sa më shumë vota krye ministri, kujdes. Pa. Duhet dali i veshë me qitjane, apo në mënyrë serioze? A, ti e ti vetaj, si në logaritë ati, sa për votat blenë me lekë, ose zotëri? Ashtu, ha? 100%. Ata e ti dhe bufi. Se i blenë e ti thua, ha? Jo veshë e ti, për kush do, kush tjetë me i zoti. Pse sala nuk i blenë? Në këtë gjendje që është populli, besoj që si do të veshë ataj, s'ka arsye të fitojnë. Nuk ndikon të një farë, e? Nuk ndikon, po ndikon që është shumë keq gjendja populli. Pra ndaj përhëm, si do të veshë ataj, s'besoj që do të fitojnë ma. Tani, si burri gjatë që është, mendoj se i shkojnë seriozët. I shkojnë seriozët, e? Për vendimin tim. Tani, që tjanët, kur të flej gjumë në të veshë. Me që tjanë të veshë, kështë dëmija mirë të veshë. Me që tjanë të një? Pa, po, veshë e kështë nga ato... Kënë kështu? E, nga ato lisha. Lisha? Pa, që të pjerë dhe të manë më në në manë. E, këpëtë. A, mirë. Respekt, respekt. Jo. Gjefri, do më thua, cilat janë shenjat kryesore që keni me problemin e ujit juve në shtëpi? Aroma jo e kënshme. Pa. Ke parë
këtë gjuar ti kur thua, piva ujë po më rarendë në barkë. Po, do më thënë që ka njyra, dhe elemente të tjerë, ngjyra ka... Edhe si me ndonë ti, qëfar zgjidhje mund t'jepet? Se realisht ujë të vjenë në qezën ti? Po, zgjidhja është ma... Po. Mi afton e Kosovët edhe çdo gjë në rubinetin tënd është e përkryer. E përkryer. Për të pirë, për të pastruar, për të gatuar, për të tëra, për janë... Po, qarë thua, mara... E Kosovë? 190 litra ujë në 24 orë. E kuptoj. E qarë do më shumë. Edhe pastruar edhe me mineralet... Pra, është fare thjeshtë të dashurmiq. A, bravo. Ujë në qezma e kini. Vjen. Po që të bëni tamam të standarteve dhe të pishëm dhe të pasur, thjeshtë e Kosovë. Zgjidhë të gjitha problemet që ju keni me ujë në shtëpi. Dhe keni një telefonat. 067-20-20-503. Dhe vinë me një herë brenda ditës të vendosin Ekosoft, sepse Ekosoft të ndjek ty. Prandaj, faleminderit Ekosoft që më shtet Fejkov, se dhe ne të më shtesim ty. Sigurisht. Zi, ku që zi jam unë dhe ti, ku që zi, ne një zemër kemi sot, o flamurin ma i bukur në borë. Në një zemër kemi sot, o flamuri më i bukur në bon. Dhe do të largohemi për pak momente nga Shqipëria. Unë bashkë me Mr. Jeffrey Zenelson dhe do të shkojmë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku fushata për zgjedhjen e presidentit të shbave ka arritur në kulmin e saj. Dhe jo më largë se dje ishte debati dy zvëndës presidentve. Shumë interesante. Shumë. Jam emocionuar aq shumë, Jeffrey. Po din të bëjnë. Debat elegant, modern. Shprej me të vërtet, jo më kotë është vendi numër një demokracisë në botë. Pa jo Shqiponia që ullë në krate ati Mike Pence, zvëndës president Amerikan. Pa Shqiponia, si kanë organizuar, Jeffrey? Vërushimin këtu në spaleta. Kriza e koronavirusit ishte një ndër çështjet kryesore në debatin mes kandidatëve për nën president, republikanit Mike Pence dhe demokrates Kamala Harris. Nën presidenti Pence mbrojti mënyrën e menaxhimit nga ana e administratës Trump, duke thënë se ai mbrojti jetën e amerikanëve që në fillim të pandemisë. Por rivalja e tij Harris, e cilësoi menaxhimin e pandemisë si dështimin më të madh të një administrate presidenciale, por gjatë debatit nuk munguan as incidentet. Gjatë fjalës së kandidatit Pence, një insekt qëndroi për një minutë në kokën e tij, e një gjë e tillë nuk ndodh për herë të parë. Në 2016-ën e njëjta situatë është përsëritur gjatë debatit mes Trump dhe kandidatës atëhershme për president, Hillary Clinton. Në duke se ka patu një rast të tillë dhe presidenti Obama. Që shkëm i zhjidele ko fushatë? Mizë zhjedhore. Po, pra pa jo dhe në... Po mi më gjepri po. Mos... Në që janë të tonë, që ikin me dalët dyshet. A të më tishte misë shqiptare? Se dalët dyshet. E mirë, o vi. Ama... Shumë misë interesante ishte. Tamam tipike, ha? Po në marë. Jemi, do t'jemi krenar në shqiptarë për mizat t'i kërë. Më qarë thurë. Jeffrey, po. E se ajo është një atmosferë, një situatë, në fund fundit, Andodin. Miza mirë ju bënë, nuk është... Aber, dhe, aber. A, është aber? Aber, se s'ka meri... S'o mërë meri mangë, më bërë që... Ati s'ka meri mangë, s'ka dhe flutra, edhe ndalojnë mizat. Ndalojnë mizat. Po prap, më s'kini frikë, aber, shenjë një mirë, shenjë. Sepse kishtë edhe Trumpi mizën... Fitovi. Dhe fitovi. Imagino që farë fatit të vi miza në kokë, shkërqyër po, si të li ky gazetari, ky analisti... Cili? Ky Çollaku. E qartë. Se t'gjove ti qëtë? Jo. O, aqë shumë më ka rënduar, se nuk e di, jo për gjëvë. Po shumë një akuzë, një akuzë që... Shiko, djelosh, unë kam mendimi që ta kafshosh mirë gjuhën kur fletë. Se shumë po i jep gojës. E... Ha? Mirë pra që kërcënova? Jo, mirë, mirë, mirë. Djo, që ka thënë se mund t'a kërcënova dhe ti. Mund t'a kërcënova? Jo.
Me kam mik. Fatkesish sot vetëm në supermarket nuk gjen ashash. Vetëm bulevardin nuk e ket mill me ashash, po ta marrin figurativisht, ë? E tash ti. A tash ti. Tash si e thua ti? E ku? Pse s'fole, po pse më fal? Pse s'fole? Po ajaj, ja këto ta çosh kjo. Ja, Gjefri, po pse ashtë? Të ku do e zimë ne, po unë bollë dhe në rrugë. Bilet të ashtë gjithë ndi? Po ja fut kohët. Jo në supermarket mere të gachme. Hu, pa e të tha kja gjenë, vetëm supermarket nuk e gjenë. Ska. Ka në supermarket? Lajmëroj ma furnizot. Si ja? Ka? Po dhe mbaron dhe shpejt në fakt. Po thojmë ata që furnizojnë supermarketet. Ka që probleme kam? Po mi më se kuptoj të në fjallë, po. Ashash, mbilet në gjithë Shqipërinë. Normal, e? Është shumë është me medicinë, është mjekësor. A është mjekësor kjo? Po, ka gjithë bota. Po, pra. Mirë, po nga që thonë që nuk lejohet. Si lejohet? Nuk lejohet, thonë që nuk e lejohet. Po, shëndetin që nuk bën njeriu, më thonë. Mos më shiko ty dhe mua që jemi të shëndosh dhe nuk e pim. Po pim, po gjithë ka shash dhe në të qarë. Duhet jemi të smurë të pim. A, duhet jemi të smurë të pim. Po, ajo, për qa ndikon për... Për të... Për oksipitali. E, këta. Po mirë, po, përdej sa që nga këshu situata. Po policia ku është? Ku shma? Policia. Që polici? E këti i leshajt, leshajt. I gjveshim. Qa gjveshim? 53 vjeqe lartë, 54, 55, rojë shkollet. A, ma, mos a futë patë. Po, kështë i ndjekë, ma, po. Ma, e ke këshu me pamje? Orë, ti. Orë, ta shiko, se s'ka, nuk e kam ndjekë, për kokë në... Kurënzet policisë, të cilët janë një mosh të thyrë, etira, mund të kalojnë të kryen detyra edhe në struktura jo si punës policie, si, po, si punës të sigurisë në këtyre objekteve, duke rrujtur trajtimin financiar. E kuptona? Sa, ju është pjekur si polis, ta shi 55 vjeç. Më dëgjon më? Unë kam del një gjagjajt, më bërë. E është pjekur si polis, edhe... E të rrë e shkollë. Rrë e shkollë, edhe... Po shumë dhe fjalla do t'i linë në momentin që do të vrapoj pas njërit për ta kapur. Si më? Ska nevoj të vrapoj fare, vetëm e urdhur. Si ndalë policia dhe... Ndalë policia, ja bëllat dhe dhe. Atere, do filloj vrapin. Pa, ato, po, ndaj, po. Do vrapoj. Ja, se di... Nuk e di dhe duke njësu gjithmon nga ajo që gjelozia dhe verbëria e gjithë këtyre majoritarve, Parti Socialiste, për zgjedhjet e ndershme demokratike që po bëhen Partinë Demokratike, oh. Për zgjedhjen e kandidatëve për në parlamentin shqiptar, më habit kjo xhelozi dhe verbëri. Ku faktikisht për të kuptuar se sa të drejtë janë dhe sa të vlerësojnë, imagjino si ç'ndodhi për shembull në zonën e Korçës, në Korç. Oh. Në qarkun e Korçës nuk fitoi ky kush? Ky djali. Cili më? Ky më që luftonte te Astiri mor ky deputeti Balliu. Po, Klevis Balliu. E. Sfitovi ai. Po sfitovi se i dhanë Nele Greve në përgjysëm. Pra te ka. Kanë të drejtë aty. Shikoje, shikoje çka ka ndodhur. Ja, ja. Shikoje, shikoje. Lufta ashpër në progres me kandidatë për deputet, përjashtoi nga lista Klevis Balliu dhe Eduard Kapri. Si kanë përjashtuar këta? S'kan dashur ata, ha? Klevis Balliu përjashtuar nga lista Progresit, banorët e Astit i kërkojnë ndjes, të morën në qafë. Ja doli me kulisa intriga të spostoj. E, ma. Aja, pas kanë futur. I t'jemë si ata të Astirit, a shi? Shfarë arsi, e? T'jemë si ata të Astirit? E? Janë ata të Astirit? Jo, i... E? Unë t'jemë si ata qojmë dhe njerë, a shi? Po do qojnë ata? Do qojnë? Po qojnë, pra, shka. Na. Po qojnë ata i kanë kërkuar, i kanë bërë protest. Peticion në Lulzi Bashkë. Luli. Jepi të drejtën. Luli. Të Tiranë. Luli. Edhe ka të drejtën. Tre vjetë ajo. Ti nga njerë vinje, nga njerë zvinje. Edhe duke e patur që e kanë të sigur fitore në 25 prill, imagino. Nuk fiton... Nuk fiton KM-ja në 25 prill. Kush më? KM-ja. Nuk fiton. Ja, po e lezove atë statusin e nartë ndokës? E. Bërë një analizë të shkëllqyër pëse ka fituar dhe pëse nuk do fitoj. Sërëzisht e ke? Betohu nartë ndokës. Po të betoj më përdo. Pa, po e da i tha bërja deklaratën. Qarë deklaratë? Një cigare që pijet shkurtohet. A, po u pijet. Po u pijet një cigare shkurtohet. Po këte si e ka? Lezoj, lezoj. Mandatin e pare fitoj me supermashtrime e triline. Mandatin e dytë me tepsi kazan, timon, korupcion, trafikim, blerje, vjedhje, votash. Mandatin e tretë e filloj me shalqie kunguj, për më 25 prill dhe përfundoj me i banane atje ku nuk thuhet. Në... Pip, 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 pip.
Çfarë bëre pipi pipi? Po të di çfarë do thoshe fjalë keqe, a kush je? Po pse do të them unë lezoj apo? Ti ka shkruar? Po shikoj më ka shkruar, shikoj. Uuu... E, no... Alonando... E, sa mirë, por... A thua? Ha? Thua. Imaginoj që nesër është e premte, fillon fundjava... Kështu në Alpazari... Më mire, mbyllim për sot... E, mirë. Dhe ulem takim për nesër... Më mirë. Kemi hit paretin e lajmeve, po qit paretin, 10 top duam ne, po lajmet janë, o zot, lumë ne për këtë politikë që kemi kjo vetëm tjelë lajme të bukura. Natë me mirë për sotë. Pashtë me lajme në këzuar që negociata do të hapen për të 100 herë, mos haroni, kostume të bukura me njanë kjo kur të vinë kroshit të gëzoj. Jemi gëzojmë ne, gëzojmë Shqipëria, ka unë e Gjefri, natë me mirë për sotë. Natë me mirë, mirë për sotë.